Qëllimi i kësaj ligjërate nuk është përhapja e frikës apo demoralizimit. Qëllimi i kësaj ligjërate është përhapja e motivimit, shtimit të besimit, si dhe marrjes së diturisë. Nëpërmjet kësaj ligjërate, do mësojmë disa nga shumë shenjat e vogla që kanë ndodhur për ditën e Kiametit. Duhet kuptuar se Kiameti do të ndodhë, duam apo s'duam ne. Kiameti është fakt dhe realiteti që do të ndodhë. Pse është e dobishme të mësojmë shenjat e Kiametit? Ku është urtësia? Duke ditur shenjat e Kiametit, do të kuptojmë më shumë. Do të analizojmë veten tonë. Do merremi me të metat që kemi dhe do bëjmë më shumë vepra të mira, sepse vdekja vjen pa pritur.